Prim, përshëndetje, mirë se jeta. Përshëndetje, mirë se gjeta. Kënaqësi që të kemi, po shpresoj që e ke filluar ditën mbar. Faleminderit po. Faleminderit shumë për ftesën. Është edhe kënaqësia jam të marr pjesë në emisionin. Gjithashtu edhe për ne, ndërkohë që e kemi pa që je vazhdimisht i angazhuar me projekte të reja. Si po shkon muzika? Po mirë, përgjithsi mirë. Pavarësisht situatës së cila është e krijuar. Do më thonë njerëzit që janë për momentin aktualisht. Kjo kriza nuk po ndikon te muzika, s'paku muzika në ndresh disponime. Përgjithsi është mirë, projektet po shkojnë mirë, po punojnë vazhdimisht, mirë. Me çka e të marë për momentin, jemi afër festave të fund vitit, po besoj je pak më e angazhum. Moment që për momentin para një i ko dy javë që kena lansu projektin bashkëpunim me këngëtarën e mirë njohur Luljeta Shala, është potpëri, program festiv. Edhe mendoj që për mu është mjaftueshme me një projekt që e kom publiku. Nuk përgjithsi ka pas shumë projekte, mirë po unë e kom pat arsyeshme me një projekt për fund vit. Patyshim, e ke vendosë që me shënu vitin në një farë forme me këtë projekt, si ka shku përgatitjet e ti? Përgatitjet, me thonë drejten, ka ndodhë ketë spontanisht. Dhe çdo sen, me vi, me komplet, kena shku brenda ditës, edhe janë dollë ketë. Edhe bashkëpunimet, sa të kam pëlqy, ideja që me pas bashkëpunime, pse jo edhe në Tarmën? Po, si ka shku puna bashkë? Bashkëpunimet më kanë pëlqy shumë, edhe mendoj që ideja për me pas bashkëpunime është prapë në Tarmën, mendoj që bashkëpunimet janë një ide e mirë për me pas një sukses njëtë. Mirë po kur punon njëri vazhdimisht gjithmonë. Normalisht. Dhe ku kur jemi të këpotpurit e kemi pa që së fumi shumë artist për hynë kësaj këti zhandri një farforme dhe kemi projekte të reja të kësaj fushë. Pse zgjodhët ju personalisht këtë zhandër? Po, unë jam këtë zhandër, do më thonë zhandërin popullor. Pej se jam pej fillimit karierës teme edhe prej që vëgjëlis e kom deshtë profesionin, muziken që jam tashtë, që e kom shëndru edhe në profesion. U konë do më thonë zhandëri popullor. Mirë për potpërit janë festive, diçka ma festive për fund vetë, zakonisht. Verës nuk shkojnë shemëll, po për fund vetë janë... Si në rrasët të tila të festave. Ke bërë të njëherë eksperimente me zhandret të tjera? Ke provu vetën? Ndoshtë edhe në zhandre më komerciale si repi edhe R&B? Jo, repi jo, po muzikë komercial po. Ama jo shumë me skalu prej popullorës. Por duket se popullorën e ketë farën. Moderne, po. Popullorën e ketë farën, apo jo? Po. E tha që prej i vogël ke fillu, qësh kanë qenë ato fillimet e tua? Kër kam qenë i vogël, muzikën e kom dashtë. Qëfar moshe ke fillu? Po, mu i me thonë, si kom njësë, së adin më boj vetëdishëm, me qëtë mund ka pëlqy muzika, po, atëre, dhe më thonë, e posha të pa arrishme diqka, kër i shisha këngëtar që ishin trend, më doke që është diqka pa arrishme. Po, vazhdimisht, të fillu të këmë posë përkrajnë pej familjes, në shkollë do me thonë, në shkollë kanë përkrajnë shumë. Në për programe, në për festa, dhe të vazhdu. Kur rritan një pjesën në shkollës mesme, familja ma dhatën përkrajnë edhe pëse adin, më thatën pëse nuk po vazhdojnë në këtë drejktim. Edhe e po shtarësyshme të një mësë edhe përkrajnë e kompost për i familjes, edhe shëshnija, rethi më përkrashin, vazhdova edhe tashtë. Kjo të ka shty, po ndërko kër jemi të këtë muzika, normalisht është një industri e cila zdoherë po shpërndohet edhe më shumë edhe si pasu e kësaj, konkurenca zdoherë rritet. E ke vrejt këto, jemë bështet edhe nga artistët cilët veç kanë qenë pjesë e stradës? Apo eksiston ajo konkurenca, ndoshtë ajo pak kinati prej së cilit? Unë menoj që... Kinati mirë nëse mund temi. Po, unë menoj që konkurencë ka gjithë mund, mes artistav, po këngëtarë që janë, do me thonë, që kanë arritë suksesin, se cili arritë me punën edhe mundin e tyre. Dhe me thonë nuk ndikën, mirë po është mirë me pos pjesën që thave i natin e mirë. Adin, i natin po, po i natin punë. Po mirë, qëtyn për me bu ma shumë. Me punu për veti, dhe arritish, do me thonë e shë, kime pos suksesin për vetën. Ndërko, kur filluat të jeni më intenzivisht me muziken, sepse me sa kam po edhe sezonin e dasmave e keni pas në bushër, keni qenë gjatë gjithë kohës aktiv? Une një vetë para pandemis kam fillu më konë aktiv në për dasma. Në më dhëmë pandemia,
sot zgjati 2 vjet. Nuk ka pauzu, 2 vite. Mandej jam kon aktiv, deri tash jam kon aktiv. Si shkaj sezoni fundit, me qenë se ka qenë ai rikthimi pas pandemis? Sezoni u kon shumë i mirë, pak lodhje, po mirë. Po besoj tash edhe kanë nisë rezervimet edhe për verën e ardhshme. Po, po rezervime ka. Mirë shumë. Pa tjetër, edhe puna do vazhdoj pa dyshim edhe vitin e ardhshëm, ndërkohë që në maj e keni lansu edhe një projekt juaj në original, kështu i vetëm, solo, apo jo? Po, po. Si ka shku projekte? Mirë, mirë, projekti ka shku shumë mirë. Ka qenë edhe me videoklip, po, me videoklip. Projekti Luj Lirie. Po. Po, ka qenë projekti mirë, në është projektin e kena punu të kompania On Records. Edhe ka dalë bukur, ashtu si që ke para mendua, apo jo? Po, që për vitin e ardhshëm, ka në plan projektet e tjera, me qenë se për këtë vit paka shumë i ke përfunduar ato presore? Për vitin e ardhshëm, mendoj me bë projekte të reja, po nuk është diçka që e vendosi, do me thonë, që datë, zakonisht spontanisht i bëj projektet. Varsisht edhe nga inspirimi, apo jo? Po, varsisht se është punë e momentit, gjithmonë të projektet muzikore është punë e momentit, sanat e mira dalin spontanisht. Nuk mund është me thonë që vëllone sot për shkaj për baj një dhe për kry. Adin, po është puna momentit. Do shkaj gjithë shka me kohen. Ndërko, Orem, e di që me ndjesë e zakonisht nuk janë shumë pështashme për këngtar, por për që me përfundu këtë intervjis, më njërë matë mirë të moshme, s'pako një refren shkurt. Cilës do këngë që ke dëshirë? Po, projektit e mija, pro një këngë. Projektin tënë, cilin do? Një refren shkurt sa për fund. Luj, luj, luj lirije, sa je po martu, sa je po martu lirije, na tën të paguj. Luj, luj, luj lirije, sa je po martu, sa je po martu lirije, na tën të paguj. Rim, faleminderit shumë që ishim nesh, shumë knatësimet pas. Faleminderit edhe për ju. Shumë suksesin të ardhmen. Knatësia dhe imja, faleminderit shumë.